Rruga është në ndërtime sipër, por pjesa më e madhe e saj ka përfunduar. Lokalet janë hapur gati për sezonin turistik në Velipoj. Moti i mirë, pastërtia e plazhit dhe ujit është kënaqësia kryesore që u ofrohet atyre. Si një pjesë. La prima volta che venito? Si, la prima volta che vengo a Velipoj. Jam nga Italia, nga rajoni Toskanës. Kam një javë në Velipoj dhe do të rri edhe një javë tjetër. Më pëlqen shumë. Në Itali, plazhet janë më të organizuara, por këtu më pëlqen shumë. Uji është i ngrohtë dhe i pastër, dhe shumë e vështirë të rezistosh. Molto bella, molto ampia. First time. Është hera e parë që vinë në Shqipëri. Këtu më pëlqen. Uji është i ngrohtë dhe rëra është e mrekullueshme. Ata më të moshuarit kujdesen për niprit dhe mbesat, ndërsa më të rinj shijojnë lojra të ndryshme. Much warmer than other place. Si shenjë e hapjes sezonit, për atë punë kena ardhë. Edhe mi rregullu shije festën. Po, gjithçka këtu edhe njerëzit edhe ambienti është shumë i përshtatshëm dhe tani sapo sezoni është hapur, njerëzit kanë filluar pak a shumë umlall, edhe shumë mirë. Ju pëlqen kjo lojë edhe kjo kështu dhe po luani tani me ekip nga Kosova apo jo? Po atjetër, kjo është ekipi i Kaseodit Ferizave, është ekip Ferizash veteran dhe ne po vëmë një nesër përshtese për turneun. Normalisht kjo është një sport i cili në Shqipëri ka hapat e parë. Por ne kemi 4 vjet që tentojmë të japim ngjyra që ta bëjmë të rëndësishme për ne. Nga ana tjetër shezllonet po vendosen. Për Bashkia Shkodrës akoma nuk ka lidhur kontratat me bizneset përfituese. Bashkia Shkodër hap zyrtarisht sezonin turistik në Velipoj. Natyrisht ishte dita e duhur, pasi është një ditë ku edhe koha është shumë e bukur, edhe në vemre që edhe në shpinën time ka shumë pushues që tashmë kanë filluar të bëjnë plazh. A ishte ujë mirë? A do ne mulo prapë pastaj? Velipoja është nga zonat turistike më të frekuentuara, sidomos për turizmin familjar. Tashmë në Velipoj kanë filluar përgatitjet për sezonin turistik. Bashkia ka bërë hapjen zyrtare të sezonit. Ajo që vë të re është se kanë filluar të vendosen shazllonet. Ndërsa, ajo që pritet që këtë sezon turistik të jetë më mirë, do jetë furnizimi me ujë, me energji elektrike, por edhe pastërtia. Garanci që vinë nga njësia vendore, nga Bashkia Shkodër.